Kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi rezulton të jetë në kërkim për trafik droge dhe pastrim parash nga DEA amerikane. Një fakt i tillë është zbuluar gjatë verifikimeve që ka bërë prokuroria e përgjithshme e cila kanon vizuar këto element dhe në kërkesën e saj bërë në gjykat për caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për Roshin. Shqiptaja.com zbar të plot dokumentin ku tregohet dënimi për përdhunim, kërkesat për azil 2 herë në Zvicër të Roshit, shpërndarja e drogës në Zvicër dhe një masë sigurimi arrest me burg të vendosur në Gjermani. Të gjitha këto nuk janë raportuar në formularinëve deklarimit të Roshit. Nga Zvicra, Roshi është dëbuar 4 muaj pas arrestimit, pasi nuk ka qenë një rast për trafik droge, por vetëm konsumim i saj. Kërkesa e tij për azil është refuzuar në shtator të vitit 1993 dhe ai është dëbuar për në Shqipëri më 24 shtator të po këtij viti. Në korrik të vitit 1997, ai ka hyrë përsëri në mënyrë të paligjshme dhe ka kërkuar azil në Zvicër. Ai është arrestuar në gusht të vitit 1997 me urdhër të gjykatës së shtetit të Zyriut dhe është dëbuar sërish. Në vitin 2015, DEA amerikane ka informuar autoritetet zvicerane se ata po hetonin një shtetas të quajtur Enver Roshi për trafik droge dhe pastrim parash. Gjithashtu, rezulton se ndaj subjektit Elvis Roshi është vendosur një masë shtrënguese personale, ajo e arrestit me burg në shtetin Gjerman.